Bëjmë gati tani për të mirëpritur edhe njëherë skuadrën e Almës në skenë, sepse do të caktojmë çiftin e radhës, edhe një duart rokite për skuadrën e Almës. Ja tek vin, Britani, Vesa, Eja Shpejt, Bora, Edmondi. Okej. Këta janë bërë shumë popullor gjatë saj periudhe. Rrjetet sociale bëjnë të vetën. Radhën e ke ti, kë do të vësh përballë njëri tjetrit në këto momente? Atëherë, mendoj që çifti i radhës njëri përballë tjetrit do jetë Lauresha dhe Bora. Bora. Dhe tjerë, the unë i sërish mrapa. Performanca javës kaluar më shtukur shumë e mirë, ka qenë performancë shumë e bukur dhe pavarësisht se ishte betej, mua nuk më duk në fakt si betej, ka qenë më shumë si një duet. Lauresha, përshëndetje. Përshëndetje. Unë dhe Landi jemi të gëzuar që të vodhëm në beteja, që erdhe në skuadrën tonë. Na pëlqen që të punoj me ty. Një zë interesant. Do doja dija ndoshta një dy-tre opcione që ti mund të kesh zgjedh për këtë fazë. Atëherë unë për këtë fazë kam menduar një dy opcione. Opcioni i parë ka qenë Lucy Silvas, What You're Made Of, edhe e dyta Ava Cassidy, Wade in the Water. Wade in the Water, këngë shumë e bukur. Do të kisha dëshirë t'i dëgjoja të dyjat. Por nuk e di pse Ava Cassidy është diçka që më pëlqen, është më soft, është më, nuk e di, më përafër me zërin tënd, me interpretimin, ndoshta edhe me stilin, me aq sa kemi pamë edhe. Është një këngë blues, jazz, pak e përzier pak më ritmike se ajo e herës së fundit, është pak më ashpër. Do më thënë të asilë vetën pak më në mënyrë pak më tash, për jo aqë të putë zërë në kaluma. Me ndoj që do dali mirë. Baz. Lauresha, një këngëtare e re në grupin tim, por që është shumë subtile, është shumë këngëtare me një ndjeshmëri vokale. Mendoj që kënga është adapt për Laureshën. Ajo ka ngjyrë të bukur të zërit në notat poshtë, në notat e regjistrit të mesëm. Dhe mendoj që pikrisht kjo është ajo arma më e fortë ku ajo shkëlqen. Ajo faza më e rëndësishme për mua ka qenë në fakt blind auditions. Për mua ka qenë më e rëndësishme që aty të kaloj. Pastaj çfarë do bëhet më të tjerë? Ka qenë gjithmonë kështu shpresë do kaloj, po nuk është se do isha mërzitur apo nëse nuk do kaloja. Edhe kjo fazë ka rëndësinë e vetë. Normal çdo kush do të kalojë edhe do vazhdoj ti prap në atë skenë. Të këndoj. Performanca e javës kaluar mendoj se ka kaluar shumë mirë. Këndoj mirë. Dhe jam shumë lumtur. Them të drejtën, kam menduar vetëm për një këngëtare kështu merdhi, për Alicia Keys, sepse përveç se më pëlqen vetë Alicia Keys, mendoj se mbrin mirë. Dhe këngën që kam zgjedh është How Come You Don't Call Me. Ka shumë blues, ka shumë soul. Mendoj se po, dhe që i përshtatet atyre melizmave luleve që ka. Në fakt materiali është një material shumë i vështirë. Shumë. Bora nga vetë natyra ka një zë shumë të ëmbël, të ndjeshëm. Gjithashtu ka një lloj ngjyrie natyrale që e bën akoma më të veçantë në specifik zërin e saj. How come you don't call me anymore? How? Oh, oh, oh.
këngët që do këndoj në këtë fazë është shumë ndryshe nga këto që kam kënduar deri tani dhe është më soul, më blues, më të vërtet ndjehem shumë mirë me të. Kënga është shumë e vështirë, është një këngë e cila kërkon një impenjim, qoftë vokal, interpretues, po mbi të gjitha ta kesh një vesh shumë të mirë muzikor. Kjo fazë është shumë e rëndësishme për mua, është shumë e vështirë dhe shumë e bukur. Dhe mezi po pres të dalë në skenë.
Ambërsia e Laureshës kundër stilit të Borës. E ani afër meje. Mbajti mikrofonin, s'ka problem. Okay. Dy performanca shumë interesante. Filloj me Aurelën, komentin e saj. Mua më vjen keq për Almën tani që vërtet i ka të dyja shumë të ndryshme dhe të dyja shumë të mira. Filloj me Laureshën. Se të duash ti? Shumë e fisme, në qëndrim, në veshur, në look, shumë e dashur, dhe më thënë shumë, ka shumë të bëja jo, ka shumë rëndësi edhe për syrin viziv, se nuk do të thotë kesh vetëm një zotë bukur, duhet të jesh edhe vizivisht shumë mirë. Dhe ka një vibrato të ëmbël, e tham dhe me tonin, ka një vibrato shumë të bukur, tamam jazzy, mjalt, po. Edhe shumë ngacmuese kështu, ishte duke ngacmuar. Ka këto koketat. Më pëlqeu shumë. Pastaj Bora më dha tjetër gjë. Bora është e lindur për në skenë. Jam dy gjëra komplet. Nuk do të thotë se Lauresha nuk është e lindur për në skenë, por Bora më dha pak një sikur mezi prisë sa dilte kështu edhe kishte një kështu që tani dola unë. Ka veshur edhe diçka shumë të çuditshme që mua m'pëlqen njerëzit që vishen çuditshëm. Edhe këtë e kemi kuptuar. Jo, me të vërtetë, më thënë, kur e pashtë, thash, wow, sa gjë e bukur. Ndoshta të tjerët do t'a pëlqejnë shumë, po të shketi më ke mua. Elton. Për mua, unë da filloj nga Bora për ta mbaruar tek Laureshën. Kur Bora dori edhe filloj të këndon, paka shumë ne e dim se kush është Bora. Kemi ndjekur në audicionat e fsheta dhe në betejë është një këngëtare e cila thjesht le të marrim vetëm eksperiencën që ka duke kënduar. Skena për tërë nuk është në një problem. Nuk është në skena problem për Borën. Për Borën është
problem se si të interpretohet kënga më mirë, më mirë, më mirë, më mirë, derisa të arrihet në perfeksion. Nga ana tjetër, unë sot jam çuditur me Laureshën. Për mua, kënga Borës ishte më cinike, përderisa ajo i thot boyfriendit vet, po pse si ka mundësi që ti nuk më telefonon mua, unë të bëj kështu e kështu. Kjo tjetra na jep diçka krejtësisht gati mistike, domethënë ungul atje, provokonte publikun, vështrime të ëmbla, gjithçka domethënë ishte krejtësisht në harmoni të plot, Lauresha dhe mua. Personalisht zëri i Laureshës, lule të gjitha gjërat më ka pëlqyer jashtë masë sot. Komplimente Alma, e ka shumë gjë. Janë të dyja perfekte, gati në perfeksion. Sot ishin të dyja gati në perfeksion. Si bravo, dritë? Koca, bravo. Atëherë, supremacia e Borës është e dukshme. Këndon ashtu si thotë Eltoni dhe thjesht mendoj të superoj vetë vetën, pra dorën e ka me vetë vetën. Gjithmonë ashtu si kur ka një pasur për balë dhe aktron në skenë dhe vokalin si do qofte e ka në plan të parë, është një artiste e kompletuar, absolutisht. Ndërsa unë nuk surprizojmë nga Lauresha, se përse ka qenë në ekipin tim dhe ja di shumë mirë se çfarë pike të fortë ka. Pika e fortë e saj është thjeshtësia dhe mënyra se si ajo perceton materialet me atmosferën e vet. Absolutisht po. Dhe më bëhet qefi që kanë të dyja, dy materiale që i urrin kaq mirë. Dhe ku diun tash zdut përsëris Lelën që thot e shkreta Alma, po fjallën e ka Alma. Në këtë rast, të tre janë dakord që e zeza ti. Jeve shumë e të bardha, sa të kështë. E disha. Prandaj. Unë personalisht u knaqja njëherë, falënderit shumë të dyjave, shumë falënderit. Interpretime shumë të bukra, keni bërë edhe më tepër se çaj u kam kërku unë, dhe kjo të regon që ju arrini ta te i kaloni edhe vetë vetën që të dyja, du falimderoj shumë për këtë. Keni kënduar shumë bukur. Gjithmonë po i referohem asaj që do zgjedh në fund edhe një, edhe sikur më pushon pak ai angsti që kam për momentin. Vazhdoj me Borën. Bora do të jetë me ne në netën live e zgjedhura e Almës pas këtij nokauti. Me të vërtetë merdi keq. Jam shoqë me të gjithë tani dhe merdi keq, por shpresoj vazhdoj.